Haide, musafir. Kam knasi në 21 mars, muaj i pranverës, që erdha pe regionit Llopit, edhe kontaktova në integritetin territorial të familjes tonë, e të prunës tonë, edhe që të preka me dorë sëtë në përmenja e më se halki se tim tonë e tonë. Në këtë pjesë të integritetit tonë, Bajram Boja. Një këngëtari mirë, një shoqi mirë, një burë maj mirë se të gjitha tjera. Faleminderit Boja, të jonë të bushë. Rash mu së tisa. Ju faleminderit. Hajë bashkë. Shumë faleminderit. Hajë.